Mirë mbrëma miq të Personales, ja ku rishihemi në takimin e radhës në THD-n DigitAlb, ku sonte do të kemi të ftuar një historiane, një njohëse shumë të mirë të luftës së dytë botërore, me cilën do të flasim se sa shqiptarët e njohin këtë periudhë dhe se si filmat kanë ndikuar në kujtesën kolektive. Ajo është Sonila Boçi. Mirë mbrëma Sonila, mirë se erdhe. Faleminderit për ftesën. Para se të shohim disa materiale filmike që do t'i komentojmë për sa i përket kësaj periudhe, do doja fillimisht një parathënie nga ju për sa i përket kujtesës kolektive të luftës në Shqipëri. Në fakt, kujtesa shkon përtej luftës, nuk ka të bëjë thjesht dhe vetëm me luftën. Unë do doja të bëja një sqarim për dëgjuesin edhe për shikuesin e gjerë, sepse shpesh herë na ndodh që ne ngatrojmë historinë me kujtesën. Është e vërtetë që të dyja kanë të bëjnë me të shkuarën, por nuk janë e njëjta gjë. Ne shpesh e ngatrojmë kujtesën për histori dhe anasjelltas. Unë do doja këtu të sjellja një perfrazim të një profesori të Harvardit, Jonathan Hansen, që ka bërë një artikull shumë të mirë për diferencën midis kujtesës dhe historisë. Dhe ai në atë artikull tregon më së miri se çfarë anësh përparësisht ka kujtesa kolektive dhe çfarë përparësisht ka historia. Për kujtesën ai thotë që është një mënyrë se si shoqëria, duke u bazuar në një set vlerash, zgjedh të kujtojë apo të harojë periudha të caktuara historike. Pra, kujtesa është selektive. Është gjymtimi i momenteve që në histori mund të bëjnë, kanë bërë më shumë bujë, ose që shoqëria kërkon t'i evidencojë për një arsye ose për një tjetër. Ndërkohë, thot ai, historia ka dhe ajo, të themi, problematikat e veta, sepse mund t'jetë politizuar, mund t'jetë propagandistike, por mund t'jetë edhe elitiste, pra që nuk mund t'i flasi një publiku të gjerë. Ndërkohë që kujtesa ka fuqinë, t'i flasi të gjitha shtresave të shoqërisë. Mirë po, ka një avantazh historia në krahasim me kujtesën. Historia mund të evolojë, sepse operon me metoda teknike, me metodologjisë shkencore. Ka tezat, hipotezat, kërkime shkencore, të cilat gjithmonë mund ta bëjnë të jetë gjithmonë në avancim dhe në evolim. Ndërsa kujtesa mund të zhvillohet, por kur fillon edhe instalohet dhe krijohet, ajo do ishte shumë e vështirë të ndryshohet. Dhe për t'ju kthyer pyetjes tuaj, më falni për ndërhyrjen. Jo, ishte shumë interesante kjo, sa është vërtet që shpesh kjo që ka ndodhur me luftën e dytë botërore. Në 47 vjet të komunizmit, ne kemi trashëguar një kujtesë e cila sigurisht ka qenë selektive dhe që i ka shërbyer nevojave ideologjike politike të regjimit. Dhe sot ne futemi dhe stërfutemi në debatet pafund, që dhe këto jo gjithmonë janë historike, edhe këto kanë ato karakterit politik të tyre, dhe që e kemi shumë të vështirë që të gjejmë një konsensus, duat të bëti qartë si shoqëri, jo ne si historianë. Historianët, mendoj unë, janë më të avancuar se shoqëria, kanë arritur të gjejnë konsensusin e tyre në shumë prej problematikave që kanë të bëjnë me luftën e dytë botërore. Kurse shoqëria, për fat keq, ende nuk parin dot të gjejë një konsensus për si duhet ta kujtojë luftën e dytë botërore. Kjo ishte për ta hapur, pasi ne tani do të futemi më në brendësi, duke ilustruar dhe me materiale, do të shohim pikërisht njeriun me top për diskutim si materialin e parë filmik. Sonila, si e pasqyron ky film luftën? Ky është një nga filmat ikon të xhiruara gjatë regjimit komunist në Shqipëri. Është, në mos gaboj, në skenarin e të madhit Dritura Golli. Dhe edhe këtu do dua të bëj një paralelizëm. Ka një problem me kinematografinë. Kinematografia është ndoshta nga mekanizmat më të mirë për të prodhuar kujtesë. Të gjitha mesazhet që mund të japin filmat kanë fuqinë që të ngelen në mendjen e njerëzve, të gjitha shtresave të shoqërisë,
për një kohë gjatë është shumë e vështirë ti ri. Dhe kush është ai mekanizmi që bën kinematografin kaq potente? Është pikërisht batuta. Imazhi, batuta. Unë jam e sigurt që të gjithë ne, ata që nuk merren me histori, çfarë kanë mësuar nga librat e historisë, vjen një moment edhe nuk i mbajnë më mend. Ama këto batutat me që kemi njeriut me top, të Mathos dhe Agushit, jam e sigurt që të gjithë, jo vetëm i mbajnë mend, por edhe i provojnë në jetën e përditshme. Dhe duke mbajtur mend këto batuta, kujtojnë shumë nga mesazhet që ky film ka dashur t'i japi. Por problemi, nëse do flisja për problem, është që edhe kur marrin shkas nga ngjarje historike, filmat jo domosdoshmërisht i kushtojnë vëmendje të vërtetave historike. Sepse siç thamë edhe siç e përmenda edhe pak më parë është mesazhi ato që filmat duan të përçojnë. Dhe jo domosdoshmërisht detajet dhe dokumentet historike. Njeriu me top jep disa mesazhe dhe të tëra janë shumë të fuqishme. Mesazhi i parë që sigurisht jep ky film është ideja e bashkimit. Nëse kombi është në rrezik, atëherë çdo lloj gjëje tjetër, çdo lloj armiqësie tjetër do ishte e parësyeshme të vazhdonte dhe prandaj edhe Mato e lë akmarrjen e tij të vjetër ndaj fizëve dhe bashkohet së bashku me ta në luftë kundër pushtuesit gjerman. Mesazhi i dytë që filmi, që është po kaq i rëndësishëm, është hospitaliteti, misia që shqiptarët i ofruan italianëve menjëherë mbas kapitullimit dhe i strehuan, i kujdesen që të mos binin në duar të pushtuesve të rinj gjerman. Por, nëse do me thënë kjo ishte mesazhi që autorët kur e kanë xhiruar këtë film kanë dashur t'japin. Por nëse do ta shohim sot, me sytë e sotme, dhe kjo është e bukura e kinematografisë të parë tani me një këndvështrim tjetër, shef që ai mesazhi i bashkimit në një farë mënyrë edhe nuk ka arritur dot të jepet për një shikues të sotëm ashtu se do donin autorët të jepet, pikërisht sepse është ndarja midis Frontit Nacional Çrrimtar dhe Ballit Kombëtar që ky film sigurisht nuk mund të mos e jepte. Qartë, mirë. Shohim edhe një general kapet rob. Dhe diskutojmë edhe këtë film nisur nga ky fragment që po shohim. Ky është një nga filmat që mua më ka shoqëruar gjatë fëmijërisë time. Vërtet? E kam parë gjithmonë me shumë kënaqësi, sot sigurisht e gjykoj ndryshe. Si e gjykon sot? Është për ndoshta për brezin më të ri që mund mos edhe ta ketë mund mos jetë shumë familjar me këtë film. Historia e këtij filmit është një grup fëmijësh nga dy lagje të ndryshme të një fshati vendosen të luajnë luftrash. Dhe njëra lagje, fëmijët e njëra lagje vendosin të jenë partizan dhe pjesa tjetër bëhet ballist. Sigurisht që fëmija është komandanti asaj lagjes që kishte rënë për pjesë të bëhej komandanti ballit. Ky është fëmija që është komandanti i forcave partizane. Ishte një luftë e madhe për djalin që të pranonte të ishte komandanti ballit, sepse në atë kohë balli nuk mund të mendohej që ishte armiku dhe normalisht personazhi shumë negativ. Ajo që është e bukur ta gjykosh sot këtë film, është mënyra se si u instalohet kujtesa kolektive edhe në një film që nuk ka të bëjë realisht me luftën. Është një film, këta janë të fëmijë të rritur në regjimin komunist, edukuar njësoj nga partia, dhe megjithatë, të gjitha tiparet e një komandanti të ballit, ashtu si ne i mësonim në librat e historisë, ishin mishëruar ke ky fëmijë që sigurisht nuk ishte ballist. Ky ishte arrogant, ishte prepotent, ishte mendjemadh, nuk dëgjonte askënd përveç vetes dhe humbi pikërisht nga të gjitha këto tipare negative që mishëroi gjatë drejtimit të lagjes së tij.
Sa fakte interesante, sa këndvështrim shumë interesant. I Kjo këtyre është filmave, vërtet në një fakt. film që ndoshta do duhej studiuar, do duhej parë edhe në këtë këndvështrim. Shohim Vitet e para, e cila është bazuar edhe në një ngjarje reale. Vitet e para, është që nuk mbi romanin Këneta të Fatmir Gjatës. Çfarë ka ndodhur realisht dhe si është pasqyruar Kjo në realisht këtë film? është një film që bazohet mbi një histori të vërtetë. Është procesi I tharjes Kënetës Maliqit dhe ajo që konsiderohej grupi personazhi në film Mishëron Zyri Kamanon. Është historia e asaj që quhej grupi I sabotatorëve të inxhinierëve dhe teknikëve të Maliqit. Siç thash, është një film I bazuar totalisht mbi një ngjarje të vërtetë dhe duket sikur autorët kanë qenë të kujdesshëm që të tëra ato gjëra që janë pasqyruar gjatë procesit gjyqësor për këta inxhinier edhe teknik t'i kenë vendosur edhe në film. Në fakt ky është një film absolutisht propagandistik, ndoshta nga më të dhimbshmit po t'i shohësh. Është vërtet që është pushkatuar vërtet një grua shtatzan? Zyri Kamano ishte kroate, ishte gruaja e një inxhinieri, Vasil Manos, një inxhinieri të Maliqit. Unë e kam lexuar në për kujtimet e njerëzve që e thonë që ishte shtatzan në kohën që është pushkatuar. Në fakt nuk ka asnjë lloj dokumenti që unë të kem lexuar deri tani që të më vërtetoj që vërtet Zyrika ishte shtatzan. Problemi I të gjithë këtij gjyqi, unë kam pasur rastin ta shoh gjyqin dhe t'i lexoj dokumentacionin e gjyqit, madje edhe dokumentet e sigurimit të shtetit që I ndiqnin inxhinierët dhe teknikët e Maliqit, duke përfshirë edhe Harry Fulcin edhe Joana Fulcin, vajzën e Harry Fulcit, që ishin Harry Fulci ishte shefi I misionit amerikan në Shqipëri. Unë mendoj që këta ranë viktim e një projekti të jashtëzakonshëm për të paralizueshëm në kushtet dhe në kohën që regjimi kërkonte të mbaronte. Ideja ishte që në Maliq, tharja e Kënetës Maliqit do bëhej në bazë të një plani të bërë në vitet 30 nga një arkitekt italian, I cili me sa duket, pavarësisht se ishte një nga arkitektët më të mirë të kohës edhe që ishte marrë gjatë me procesin e bonifikimeve, nuk I kishte bërë si duhet disa prej llogaritjeve dhe gjatë punimeve dolën disa probleme në projekt të cilat duheshin anashkaluar, një shkëm diku lumi që nuk shkonte ashtu në ato linja që ishte parashikuar në projekt dhe mbi të gjitha projekti ishte parashikuar të bëjë për 6 muaj duke u mbështetur vetëm në fuqi ose kryesisht në fuqi punëtore vullnetar, pra në fuqinë e krahut, jo me makineri, ose me pak makineri. Dhe realisht në këto kushte, dhe këtë nuk e them unë, e thonë dokumentet që I ka prodhuar Këshilli Kontrolli Shtetit I asaj periudhe, do ishte vërtet shumë e pamundur që të realizohej gjithaj projekt gjigant në një periudhë prej 6 muaj vetëm me forcat punëtore. Dhe sigurisht që të dy drejtorët, edhe Abdyl Shara dhe Kujtim Beqirit, për cilët filmi flet, dështuan në këtë projekt. Mirë po, regjimi nuk mund të pranonte, kishte bërë goxha propagandë për tharjen e Kënetës Maliqit, në fakt ishte një punë gjigante dhe do të çliroheshin nga uji shumë hektar tokë dhe do t'i jepnin goxha shtys ekonomisë bujqësore të zonës. Por dhe për këtë arsye, për shkak të propagandës, për shkak të faktit që nuk u realizuan gjërat ashtu siç ishin planifikuar, regjimi I mori të pandehur dhe I dënoi me vdekje pjesën më të madhe të inxhinierëve të Maliqit dhe një pjesë e tyre ishin nga ata që Kujtim Beqiri kishte mbaruar në Vjenë dhe me rezultate të shkëlqyera dhe mendoi që mund të ishte Einsteini I arsyeshëm
Pra ishte vërtet një potencial në fushën e inxhinjerisë, por që për fat keq e humbi e mbylli jetën në moshën 30 vjeçare shumë i ri. Ndërsa për Zyrika Manon dënohet për agitacion e propagandë që kishte folur kundër pushtetit popullit dhe si korriere që kishte çuar dhe kishte marrë letrat të këtyre inxhinierëve, të grupit inxhinierëve me misionin amerikan. Sepse një pjesë tjetër e dënimit të tyre ishte dhe se ishin agent të amerikanëve, duke qenë se ishin kryesisht nxënës të shkollës së Fullsit. Por Zyrika Mano ishte kroate, nuk fliste shqip. Dhe në gjyqe dhe ajo e thotë që me kë kam bërë agitacion të unë mund të flisja me punëtorët. Për më tepër që në të tërë ato dokumentacione, ato dokumente të sigurimit që unë kam pasur mundësinë të konsultoj deri tani, nuk e di nëse që mund të nxjerrje e ardhmja, nuk më duket që të ketë ndonjë kontakt të drejt për drejt të Zyrika Manos me Fullsin apo me Joanën. Kështu që është komplet një gjyq i montuar dhe është vërtet një histori shumë e dhimbshme, por që nëse do arrinim t'ja shpjegonim brezave se si është propaganda dhe se si është e vërteta, ndoshta do t'i bënim një shërbim goxha të mirë brezave më të rinj të shqiptarëve. Për të kuptuar edhe komunizmin edhe... Do e vazhdojmë të diskutim tashmë jo më me materiale filmike, po me disa dokumenta që ju, Sonila, keni sjellë për Personale. Shohim dokumentin e parë dhe e komentojmë. Për çfarë flet ky dokument? Është një dokument i marrë nga arkivat diplomatike italiane, nga arkivat e Ministrisë së Jashtme italiane. Është i 30 vjetorit të vitit 1941. Është një dokument që Francesco Jacomoni, mëkëmësi i përgjithshëm i mbretit në Shqipëri, ja drejton ministrit i jashtëm Konteciano. Dhe flet kryesisht për detyrat që Jacomoni i kishte caktuar ministrit të sapo emëruar, kryeministrit sapo emëruar të Shqipërisë, Mustafa Krujës. Është një dokument që tregon se si detyra kryesore që Jacomoni i kishte caktuar Krujës ishte të vendoste rendin në Shqipëri. Mbas luftës italo-greke, rendi publik në Shqipëri, me sa duke i kishte filluar të mos ishte dhe aq i qetë. Situata ekonomike, sipas këtij dokumenti, kishte bërë që vjedhjet, paregullësirat, etj. Të kishin prishur qetësinë publike. Gjithmonë Jacomoni është shumë i kujdesshëm në dokumentet që i dërgon Cianos dhe i jep gjithmonë një realitet mëros. Ajo që në fakt është reale është që mbas luftës italo-greke, mbas përfundimit të luftës italo-greke, situata në Shqipëri kishte filluar të çrregullohej, jo vetëm për shkak të situatës rënduar ekonomike, por për shkak se lëvizja e rezistencës shqiptare ndaj italianëve kishte filluar të merrte goxha më shumë peshë. Dhe këtë gjë donte të mbante në kujdes Jacomoni, duke caktuar Mustafa Krujën në krye të qeverisë shqiptare, duke i kërkuar atij që të drejtonte ose të ushtronte presion më të madh të drejtonte me dorë të fortë kundër prishëve të rendit, që duhet i kuptojmë edhe komunistëve, antifashistëve, të cilët gjithmonë më shumë po organizoheshin dhe po prishnin edhe po shqetësonin rendin publik në vend. Shumë interesante. Ky është një material i Byros Politike. Botimin e dokumentave? Është një material i mbledhjes së Byros Politike të vitit 1965. Arsyeja sepse kam sjellë këtë dokument është që ne sot diskutojmë shumë për luftën e dytë botërore, kemi debate të ndaja. Dhe një pjesë jo historianëve e publikut nuk arrin dot të kuptojë që mënyra se si është parë deri tani lufta e dytë botërore ka një lloj problematike sepse historia është dhënë në mënyrë selektive.
Dhe ky dokument është e 65-ës, është një mbledhje byros politike që flet për votimin e 2 vullimeve me dokumente të shtabit përgjithshëm të ushtrisë nacionale çlirimtare. Dhe nëse do ta lexosh me kujdes dokument, është një raportim që Ramiz Alia e bën në mbledhjen e para antarëve të tjerë të byros politike dhe tregon se si në këtë votim të ri dokumentesh që do të votohej, ata kishin vënë dorë me dokumente duke të hequr ato që pjesë të dokumenteve të cilat mund të ishin politikisht të dëmshme, për shembull vrasje që mund të ishin bërë nga forcat partizane, të cilat nuk ishin ose dokumentet që lidheshin me jugoslavët edhe me ndikimin që ata kishin pasur gjatë luftës së dytë botërore në Shqipëri, edhe gjëra të tjera të cilat në këtë lloj dokumentacioni pasurohen qartësisht. Është shumë e çuditshme dhe kjo nuk është i vetmi dokument mbledhje byros politike që mblidhet dhe diskuton për historinë. Pasohen edhe që të nga tjera. 52-shi, kur filloi të shkruaj historia e Shqipërisë, ka disa mbledhje të byros politike edhe në 62-shin dhe në 59-ën, edhe më vonë, të cilat vinin dorë mbi historia ose drejtonin historianët, politikanët pra, drejtonin historianën se çfarë duhet të thoshin, çfarë duhet të shkruanin për historinë e Shqipërisë, dhe sidomos lufta e dytë botërore dhe periudha mbasaj, ishin ato që ishin, si thua, edhe më shumë se sa të tjerat në fokusin e politikës. Qartë. Kjo kur është xhbër? Me ikjen sigurisht me ikjen e rëzimin e regjimit sigurisht që filluan u punuan mbi historinë. Sigurisht, mbas rënies së diktaturës ka një tjetër qasje ndaj shkrimit historisë, të paktën ndoshta presioni politikës mund të jetë në nivele të themi publike me ato deklaratat që të bëjnë të jesh gjithmonë në presion, ose mbajnë publikun një çik të militarizuar nga njëra krah apo nga krahu tjetër, por sigurisht që nuk ka Jo me doza të tilla. Jo, nuk ka, absolutisht nuk ka presion të drejtë për drejtë mbi historianët. Ato që historianët tani kanë që është një problem real, është moria dokumenteve që ka për luftën dhe pamundësia jonë reale, objektive, për t'i mundur, për t'i parë të gjitha dhe për t'i qenë shterues totalisht në të gjitha, ka fonde pa fund për luftën, në arkivin e shtetit apo dhe në arkivat tjera, kështu që kjo është sfida jonë, se të mundim t'i lexojmë të gjitha dokumentat që ekzistojnë për luftën. E mbyllim njërë me dokumentat, pasi kemi edhe një dokument tjetër pas kjo është një dokument që i takon 28 nëntorit vitit 1941. Ministria e Punëve të Brendshme? Është po, Ministria e Punëve të Brendshme. Gjëra politike? Është flet prapë për Mustafa Krujën. Shiko, është shumë interesant ky dokument nëse do ta lidhësh me atë dokumentin e Jakomonit. Ndoshta është edhe një mesazh që mund të japim publikut mënyra nga pikpamje metodologjike se si mund të bëhet një tekst historisë. Sot kemi shumë gazeta që botojnë dokumenta pafund dhe janë të tërë shumë të mirë pritur, janë kontribut të jashtëzakonshëm për gjithë ne për dokumentat që botojnë në shtypin e përditshëm. Por një dokument nuk e bën historinë. Më thënë, duhen shumë gjëra dhe shumë dokumenta në mënyrë që të ngresh një narrativ historike të mirë fill. Nëse do të kisha lexuar vetëm dokumentin e parë, do kisha menduar jashtëzakonisht keq për Mitat Frashërin, më falni, për Mustafa Krujën. Por ama, kur lexon këtë dokument, fillon edhe i vë mendimet e tua pak në dyshim, sepse është një histori e tillë. Ka dhe shumë dokumente që lidhen me këtë histori, po ky dokument në mënyrë të është e Ministrisë së Brendshme, ky dokument, i takon nëntorit vitit 1941, gjenden në arkivin e shtetit. Është historia në 29 nëntor të çdo viti, fashistët italianë bashkë me administratën e tyre të pushtimit, me bashkëpunëtorët e tyre, organizonin festime zyrtare me rastin e pavarësisë së Shqipërisë. Por kishte disa kushte ose disa, të themi, korniza në të cilat duheshin bërë këto festime. Dhe një nga ato korniza që shqiptarët më së shumti i kundërshtonin ishte fakti që duhej folur për Italinë fashiste dhe se si ajo mund ta shpëtonte kombin shqiptar. Dhe dyta
flamujt që duhet valviteshin ishin flamujt italian dhe flamuri shqiptar me shenjat e liktorit. Dhe shumica e antifashistëve, komunistëve, nxënësit e shkollave, atyre anti-italianëve të Shqipërisë, ata që doni realisht pavarësinë e vërtetë të Shqipërisë, nuk e pëlqenin këtë lloj festimi dhe vazhdimisht, edhe në vitin 1939 dhe në vitin 1940, por edhe në vitin 1941, këta të rinj, të reja, njerëz të aktivizuar me rezistencën, dilnin jashtë festimeve zyrtare dhe festonin duke me flamurin kombëtar, me flamurin ton, real kombëtar, duke hedhur parulla kundër Italisë fashiste dhe duke evokuar pavarësinë e Shqipërisë. Një nga këto ngjarje ishte në Vlorë. Kjo ndodhi edhe në Vlorë në 28 nëntor të vitit 1941, jo vetëm Vlorë, edhe në ca qytete të tjera, po kjo flet për Vlorën. Dhe këta të rinj, të cilët dolën në krye të mitingut të organizuar nga Bashkia e Vlorës, filluan të lëshojnë parulla kundër Italisë edhe për pavarësinë e Shqipërisë. Karabineria e Vlorës ndërhyn dhe arreston disa studentë, nxënës shkolle, studentë ku ishin atë kohë, edhe profesorët e tyre, dhe mund të ishte bërë një situatë që mund të kishte dalë jashtë kontrollit dhe mund të kishte shkuar situata shumë keq. Dhe në këtë kohë, Mustafa Kruaja që kishte shkuar nga Tirana për të marrë pjesë në festimin zyrtar të përvjetorit pavarësisë, del në krye të rinjve, merr flamurin kombëtar shqiptar, i drejton të rinjt duke ju folur, duke i mbajtur një fjalim shumë patriotik për t'i qetësuar, bëjnë edhe një omazh në varin e Ismail Qemalit dhe ju premton të rinjve që dhe shokët e tyre, të cilën ishin arrestuar pak më parë, do të liroheshin dhe në fakt ata u liruan dhe si thua e qetësoi të gjithë situatën. Kjo është pse ju e pat me sy tjetër këtë material të dytë. Pse e pash me sy tjetër edhe Mustafa Krujen, në fakt. Jo vetëm kjo, tash kam edhe shumë dokumenta të tjera që më bëjnë të gjykoj më ftohtë për shumë nga ato personazhe të cilat i meritur për të gjykuar vetëm me sy negativ. Mbetemi pak tek debati për krimet e komunizmit, që të prekim pak edhe këtë periudhën e komunizmit, me në qendër drejtorin e Institutit Krimeve dhe pasojave të komunizmit, zotin Agron Tufa. Që kemi për të thënë për këtë çështje? Në fakt, debati bëhet me Institutin e Krimeve të komunizmit, por edhe ky debat ka të bëjë më shumë me luftën se sa me komunizmin, që është e vërteta. Personalisht mendoj që debatet janë të domosdoshme për zhvillimin e mendimit. Unë e vlerësoj çdo lloj debati që bëhet në mënyrë racionale dhe që bëhen me argumenta për t'i dhënë shoqërisë një kontribut dhe për të kuptuar më shumë se çfarë ka ndodhur në të shkuarën. Për fat keq, debati i fundit, më shumë se sa debat, është kacafytje. Mua më vjen shumë keq të dëgjoj në shtypin e përditshëm terma të cilat mendova se nuk do t'i dëgjoja më. Më thënë, i lexoj çdo ditë nëpër dokumentat që shpletoj nëpër arkiva, por është pak e dhimbshme që mbas 30 vjetë demokraci të fillojmë të shajmë ballistë komunist apo fascist, ku diun neofashist, me një terminologji totalisht të gabuar. Sonila, po të rinjt sot, sa të informuar janë, sa din për periudhën e komunizmit dhe për periudhën e luftës dytë botërore dhe pas luftës? Sa bëhet edhe në shkolla për këtë, sa investohet, si punohet? Unë vitin e kaluar pata mundësin të bëja disa takime me të rinj të shkollave të mesme, por edhe me disa student të fakulteteve të ndryshme të cilat nuk ishin fakulteti historisë. Ishte një organizim i muzeut kombëtar, mbasditën muze, dhe ftoheshin studiues të ndryshëm të periudhave të ndryshme të historisë për të folur me nxënës shkolla, me student.
Dhe ishin disa takime që zhvillova në kuadër të këtij projekti, duke folur kryesisht për komunizmin në Shqipëri. Ajo që vura re për fat keq, dhe më duhet ta them këtë gjë, ishte që të rinjt nuk është se dinin shumë, po për fat mirë ata ishin shumë të interesuar për të ditur. Dhe bënin pyetje shumë të mençura për çfarë kishte ndodhur në komunizëm. Ajo që më vura re në ato takime ishte që perceptimi i tyre për komunizmin nuk ishte një perceptim i organizuar ose të themi metodik. Ishte kryesisht ato që kishin dëgjuar nga prindrit në bisedat që bënin në familje. Dhe ndodhte një perceptim në bazë të prejardhjes familjare. Pra, ata të rinj që kishin pasur prindër të persekutuar ose gjyshër të persekutuar gjatë regjimit komunist, kishin këtë lloj perceptimi dhe dinin vetëm këtë histori, historinë e perceptimit. Të tjerë të cilët mund të kishin pasur një jetë normale në komunizëm, pa ulje dhe ngritje as në krye të regjimit, as të persekutuar, kishin një perceptim që dallonte në varësi të çfarë kishin vuajtur ose çfarë kishin jetuar prindrit. Për ata që prindrit kishin pasur një jetë normale, kishin edhe një lloj, kështu si themi, nostalgjie, që lidhej më shumë me sigurinë që këto regjime diktatoriale në përgjithësi, që mund të jetë siguri e gënjeshtër, por që në përgjithësi ta ofrojnë. Dhe ajo që më bëri përshtypje, kishte edhe të rinj që kishin edhe një lloj nostalgjie të çuditshme për një periudhë që nuk e kishin jetuar dhe nuk kanë arsye sepse të kenë nostalgji, por që reflektonin nostalgjitë që prindrit e tyre mund të kenë për atë periudhë. A ka edhe momente, le të themi, të ndritura të historisë të mira, apo ka vetëm anë të errta, pjesa më e madhe janë anët e errta? Ka dhe lulëzime? Kjo është një pyetje që një historian nuk mund të përgjigjet kështu. Ka edhe anë të errta, ka edhe anë... Sigurisht që jo. Secila në këndvështrimin e një historiani... Pasi është një studim i tërë. Secila periudhë e historisë ka të dyja krahë, ka të gjitha anët. Më thënë, historia nuk është bardhëzi, historia është e shkuara, jo historia. E shkuara është kaleidoskop ngjyra, është kaleidoskop ngjyra. Është absolutisht e tillë, i ka të tëra nuancat e ngjyrave. Dhe sigurisht që ka periudha të historisë që janë më të vështira për të kujtuar për shkak se janë më të dhimbshme, dhe ka të tjera që janë më të qeta, dhe ka sigurisht të tjera që mund të jenë edhe më të ndriçuara dhe më lehtësisht të kujtueshme për shkak se përjetimet që mund të marrësh janë edhe më pozitive. Edhe historia e Shqipërisë e periudhës që unë studioj, pra nga viti 1939 deri në vitin 1990, është e tillë. Ka momente që janë vërtet shumë të dhimbshme, ka momente që janë të qeta, normale, po ka dhe në momente që mund të evidentohen si momente të ndritura, le të quajmë kështu. Nuk të doja të ndaloja dhe thosha kush është më ndritur dhe kush është më por po marë për shembull periudhën nga viti 1945 deri në vitin 1949. Për disa njerëz, kjo është ajo periudha që ishte optimizmi i fitores mbi të huajt. Ishte dhe optimizmi për marrjen e pushtetit për disa të tjerë. Pra për ata mund të konsiderohet si periudhë e ndritur e historisë. Por ama, nëse ta shohësh në krahun tjetër të medaljes, është edhe periudha e vendosjes së regjimit komunist në Shqipëri, ku represioni komunist ndaj atyre që u konsideruan si bashkëpunëtor të fashizmit, por edhe një pjesë të intelektualëve që u quajtën me prirje properëndimore, duke përfshirë këtu edhe Musin e Kokalarin apo Gjergj Kokoshin, por edhe disa nga ata njerëz të cilët kishin kontribuar në luftë dhe që ishin tani edhe deputet në Kuvendin Popullor, siç ishte Rizadani që kishte qenë kryetari i Këshillit Nacional Shërimtar në zonën e Shkodrës, apo Shefqet Beja që kishte qenë nënkryetari i Frontit Demokratik të Shqipërisë për jo pak kohë, apo edhe njerëz të tjerë, deputet të tjerë të dënuar, 14 deputet të dënuar,
edhe qindra dënime ndaj katolikëve, intelektualëve, inxhinierëve të Maliqit për cilët folëm më vonë, sigurisht që nuk mund ta konsideroj. Ishte një periudhë e errët. Është një periudhë vërtet shumë e dhimbshme dhe që në këndvështrimin tim... Pra edhe për të njëjtën ngjarje janë të dyja anët e medaljes në varësi për kë sepse është sepse është kush e shkruan ose kush e tregon atë histori. Por sigurisht që unë mendoj që ishte ajo periudhë që i ka sjell pasoja të jashtëzakonshme Shqipërisë së më vonshme. Mirë, do të ndalemi pak edhe tek nisma e Institutit Studimeve Albanologjike. Që ka ndërmarrë për me gjimnazistët. Se doja të thoja ndërkohë që do ndjekim dhe foto dhe e lash për gjys. Ç'mund flasim për këtë nisëm, Sonila? Kjo ka qenë në fund arritëm ta realizonim, ishte një iniciativë Akademisë Studimeve Albanologjike me kujdesin e rektorit Marenglen Verli për të dhuruar disa shkollave, gjimnazeve të Tiranës, të gjithë kolanën e studimeve albanologjike që Akademia e Studimeve Albanologjike ka botuar nga viti 2012 e deri më sot. Janë rreth 150 tituj librash të fushave të arkeologjisë, gjuhës dhe letërsisë shqipe, historisë. Në sa gjimnaze u dhuruan këto? Këto janë foto të gjimnazit Ismail Qemali, kemi çuar të njëjtën e kaluar. Shpresojmë shumë që së shpejti t'ja çojmë edhe gjimnazit. Jeni në proces ende, do të vazhdojnë në gjimnazet tjera. Ka paraqitur interes gjimnazi Sami Frashëri, gjithashtu dhe Qemal Stafa. Shpresojmë shumë që dhe ata t'i marrin të gjithë të kolana, janë nga 5 fusha të studimeve albanologjike, botime referenca shkencore, botime që i kanë kaluar të gjitha etapat e kontrollit të cilësisë të një punimi shkencor, këshillave shkencore etj. Dhe them që do të ndihmoj, jo vetëm që do pasuroj bibliotekat e shkollës, por do ndihmoj si mësuesit ashtu dhe nxënësit për të njohur më shumë studimet albanologjike, por edhe të pasur referenca në punimet, projektet që ata kanë gjatë vitit. Them që është një iniciativë e jashtëzakonshme, unë jam shumë e lumtur që kemi arritur ta realizojmë këtë gjë. Dua të falenderoj të gjithë ata kolegë që kanë bërë punime vërtet që ja vlen të lexohen dhe do më vinte keq që sigurisht që shumica e punimeve tona janë për një auditor të limituar, nuk mund të pretendosh që i lexojnë shumë, më thënë nuk kanë shanse të bëhen bestsellera, por ama jam e sigurt që studentët, nxënësit e shkollave, bibliotekat edhe të qyteteve dhe ne mendojmë që mund të kemi mundësi që dhe ta zgjerojmë gamën e këtyre e dhurimeve që do bëjmë, të shpresojmë që do arrijmë të realizojmë, në mënyrë që të gjejmë një mënyrë që puna jonë të shkoj atje ku duhet, pra në duart lexuesit. Sigurisht edhe është e rëndësishme. Prandaj edhe vërtet që ju uroj shumë suksese dhe mbarësi në këtë iniciativë. Për të thënë një sekret, atë dite që më dha rasti të shoqëroja këtë dhuratë kaq të bukur për nxënësit e shkollës Ismail Qemali, kisha emocionet jashtëzakonshme, sikur isha unë që po e merrja atë dhuratë dhe jo sikur po e bëja atë dhuratë. Ishte vërtet emocion shumë i madh dhe pritja që mu bën atë shkollë nga nxënësit e shkollës dhe nga mësuesit dhe drejtoresha ishte e jashtëzakonshme. Kam dëgjuar 2 nxënës që ishin të vitit të dytë të gjimnazit, që njëri ka folur për rëndësinë e arkeologjisë dhe çfarë si ndihmon ajo në identitetin tonë, dhe tjetra foli për kulturën, ishin përgatitur, nuk e di nëse ishin, nuk ma mendja që ishin prezantime kështu të bëra aty për aty, me sa duket kishin harxuar kohë për t'i përgatitur, por realisht ishin prezantime shumë të sinqerta dhe shumë të bukura, dhe shumë sakta, dhe kjo ishte më e bukura. Shumë mirë, jemi tani në momentin që do të ndjekim dhe 3 foto, që ju Sonila keni sjellë për personale, në qojmë se çfarë momentesh nga jeta juaj keni zgjedhur për sjellë sonte në studio. Kjo është foto parë. Kjo është foto e fëmijërisë sime. Unë jam nga Korça. Dhe kjo është një foto e bërë ditën e vitit 3, në 1 janar në Korçë.
Unë kam ikur nga Korça shumë e vogël sepse prindrit e mi janë transferuar me punë në Tiranë dhe të gjitha kujtimet e fëmijërisë që kam nga Korça kam gati kështu si të mjegullta, nuk arri dot. Pasi ke qenë shumë e vogël. Isha shumë e vogël dhe nuk por çuditërisht kujtoj atë pemën e vitit të ri që bëhej në qendër të Korçës dhe kujtoj sigurisht atmosferën që krijoi në shtëpinë tonë për festa, për Pashkat. Në atë kohë ishte pamundur që t'i bëje këto festat fetare, por gjyshja ime si ortodokse e mirë që ishte, i bënte të tëra zakonet e Krishtlindjeve, edhe kur bënte ato kolendrat që bënin në Korçë biskotat me forma njerëzore, na thoshte hajni se bëjmë mirë, edhe kur ne refuzonim që t'i hanim, thoshte po hajni se këto janë mirë, edhe i bënte edhe në qikë në qefta, se dhe ndaj prindërve të mirë, se dhe ata nuk donin që ajo t'i bënte këto rritet fetare, se mund t'i fuste në telash, sigurisht, ashtu ishte koha. Dhe më kujtojt, ne duke parë fotot e familjes, ne kishim ke kjo pemë, foto po thuaj se çdo vit, dhe nuk e di nëse ishte një tradit familjar apo ishte rastësi, kam përshtypjen që ishte rastësi sepse personazhet që ishin në foto ishin të ndryshëm, pra nuk ishte dhe ajo që më vura re ishte që asnjëherë nuk ishte qenë unë vetëm me prindrit e mi dhe me vllajin tim, por kishte shumë personazhe të tjerë në foto. Por mund të them edhe sa herë jam kthyer për të bërë vitin e ri në Korçë, edhe kur pasi ishim larguar nga Korça, për shkak të këtyre fotove të bëra në qendër, te ky brev, dhe kjo foto kur po e shifja më kujtoi të gjitha ato rritet që bënim, mënyrën se si mblidheshim të gjithë bashk natën e vitit të ri, se si krijohej atmosfera shumë gazmore, edhe duke menduar se sa vuanin mamaja me gjyshen time që është në foto, për ta bërë atë tavolinën aq gati prallore në atë ditën e vitit të ri, foto tjetër. Kjo është foto dytë. Këtu jam në Itali, ke Villa Borghese. Një nga arsyet që e solla këtë foto është për të kujtuar disa ekspozita që Instituti i Historisë ka bërë para disa vitesh në disa nga kryeqytetet evropiane për të në kuadër të një projekti të madh për të rishkruar historinë e shqiptarëve të shekullit të 20. Tani projekti është goxha në një nga vëllimet e kësaj historie është botuar, pritet shumë shpejt botohen edhe 3 të tjera. Dhe gjë e bukur e këtij projekti ishte që ne na u dha mundësia të kërkonim në arkiva në Rom, në Londër, në Francë, në Gjermani, në Sofje, mund të harroj në shumë vende. Unë bëra 2 ekspedita për një kohë relativisht të gjatë në Rom, nga mora dhe nga disa nga dokumentet që kisha sjell para jush. Dhe them që ishte tani më në arkivin e Institutit të Historisë, kemi një fond të jashtëzakonshëm me të gjitha burimet që janë relevante për historinë e Shqipërisë, sidomos për historinë e shekullit 20, nga të gjitha arkivat më të rëndësishme të Evropës. Sa bukur. Kështu që dhe ja ku një foto, sjell një kujtesë. Të tërë dhe sigurisht një moment edhe të rëndësishëm për ju, Sonila. Kjo është foto e tretë. Kjo është fotoja e diplomimit të djalit tim. Është para 2 vjetësh. Një moment i rëndësishëm familje, besoj. Shiko, unë gjithmonë kam besuar që jeta bëhet nga disa momente të vogla të lumtura. Me thënë, ti jeton një jetë të tërë duke luftuar edhe duke u përpjekur të ngresh karrierën, të ngresh familjen, të bësh çdo lloj gjëje. Dhe ajo që të mban gjallë është pikërisht këto momente të lumtura që por sinqerisht nuk kam ndier në jetën time, ndonjë moment nuk kam qenë ndonjëherë më krenare dhe nuk kam qenë ndonjëherë më e lumtur se sa në atë moment, sepse çuditërisht të shohësh fëmijët që arrin sukses në rrugën që kanë zgjedhur, është realisht unë gjithmonë bëj shaka me miqtë e mi dhe them që çfarëdo lloj gjëje të bëj në fushën e historisë, krimi më i madh është familja ime. Kështu që realisht kur e shoh që
impenjimi i fëmijëve të mi edhe puna e tyre shpërblet, realisht jam realisht e lumtur. E lumtur dhe krenare. Shumë suksese. Shumë faleminderit. Për fëmijët. Këto ishin 3 fotot e përzgjedhura dhe unë falenderoj. Tashmë do të bëjmë edhe lojën që unë bëjmë çdo të ftuar personale, që sigurisht ri brenda kontekstit të faleminderit Denisa, të profesionit gjithë secilit, që në këtë rast do vazhdojmë të rrim tek historia. Tek ajo pjesë e historisë që edhe ti Sonila ke studiuar mirë. Këtu janë disa personazhe në Google, personazhe të ditëve të kohëve të sotme, jo të kohëve të atërshme. Dhe unë do doja që ti të më thoje nëse këto personazhe që unë do të lexoj, nëse do të kishin jetuar në atë kohë, do të ishin të përndjekur, të dënuar apo të lirë. Cili do ishte fati tyre në atë periudhë? Në periudhën e komunizmit. Do me thënë, po më bën sikur shefe kuadri. Fiks. Okej. Alban Skënderaj. O, këngëtari. Mendoj që Albani është djalë shumë i mirë dhe duket sikur arrin të qëndroj brenda ca linjave. Kështu që dhe i bindej kohës dhe regjimit. Jo, them, regjimi mund të kishte dyshime se në përgjithësi për artin edhe për kulturën dhe njerëzit që merreshin me art dhe me kulturë gjithmonë ka pasur dyshimet e veta, por që mund ta përndiqnin, po do ishte okay. I lirë. Ja përcaktuan fatin Albani. Në rastin se Albani nuk ka probleme me biografinë. Se nuk e di se si është biografia e Albanit. Nuk e dim. Po fati i Grida Dumës, si do t'ishte? Grida... Një nga arsyet që mund të kishe probleme me regjimin është nëse kundërvije e hapur autoritetit, Enver Hoxhës në atë rast. Nuk e di, me se kam ndjekur karrierën politike të zonjës Duma, nuk më është dukur që ka pasur ndonjë tendencë për treguar hapur opozicion ndaj krerëve. Kështu që ma mundja që do ishte pjesë e politikës dhe në atë kohë Grida si mendon? Karriera do ishte siguruar, nëse nuk do kundërshtonte, kuptohet, autoritetet. Sigurisht. Po nëse do t'ishte Olta Gexhari, aktorja, Olta Gexhari. Olta do kishte përfunduar. Një shpirt i lirë si Olta nuk mund të ishte përveç se në burg në atë kohë. Nuk mendoj që Olta si një Marilyn Monroe asaj periudhe. Nuk besoj që... Ama vetëm fundin e asaj, jo. Nuk besoj se do ta kishin futur dot në korniza. E vërtet është kjo. Pa çka son Oltën e kam shumë xhan. Pandeli Majko. Çfarë do të ndodhte me Pandeliun? Tani nëse do bëja tamam atë shefen e kuadrit asaj periudhe, do shifja biografin e para. Them që se Pandin paka shumë e njoh. Biografin e ka në rregull, por Pandi ka një problem shumë të madh që her pas here do të dalë jashtë linjave politike. Dhe ka dhe një problem të madh që ndoshta mund të jetë i rrezikshëm sepse mund të dojë të marrë pozicione drejtuesit suprem. Kështu që në atë regjim jo nuk do ta kishin lejuar që të ndodhte kjo gjë. Ndoshta mund mos kishte përfunduar në burg, po mund kishte pasur ca pasoja, për shembull mund ta kishin përjashtuar nga partia ose mund ta kishin çuar në prodhim, nëse nuk e frenonte veten. Një internim i vockël. Ndonjë internim edhe të vogël ose kështu nga ato internimet e fsheta që bëheshin që realisht ishte një internim, po ti nuk merrje vendim internimi. Nëse nuk futej gjithmonë në linjë dhe nuk bënte atë çaj thoshin, do ishin si rrezik. Mund të ishte parë edhe si rrezik. Shojt me emrin në radhës, sa interesante. Marin Mema. Gazetari Marin Mema. Top Channel-et. Cilë dhe ishte fati i Marinit? Nga pikpamja e biografisë dhe Marinit besoj se do ishte okej me regjimin, sepse gjyshi i Marinit ka qenë një nga komandantët e forcave partizane, kështu që për atë regjim do ishte super.
Por edhe Marini ka një lloj tendence të bëjë gjëra që jo gjithmonë i shkon për shtat politikës, edhe të marrit ca vendime që jo gjithmonë janë të duar ose të drejta politikisht. Kështu që o do hiqte dorë nga kjo? Mund të kishte pasur pasoja për këtë arsye. Ndoshta jo në nivel burg apo ku diun, po që okay. Pasojat vogla sa të pengonin. Mund të kishte edhe pasoja. Ai bën dhe dëshiron të bëj. Por Rita Petro? O baba. Ta haron të shkruan të? Rita Petro absolutisht duhet të reviziononte mënyrën e të menduarit, nëse nuk do donte të përfundonte në burg. Jo, shpirtrat lirë si Rita Petro nuk ja dilnin dot në atë regjim. Absolutisht që dera e burgut ishte hapur për ta. Shohim edhe emrin e fundit. Adi Krasta. Adi Krasta. Qa mund të kishte ndodhur Adi Krastës? Tani, Adi Krasta, okej, është goxha jaftë, absolutisht. Por është edhe Adi pak shpirti lirë. I pavarur në mendim absolutisht. Me ato ironit e veta thumbuese. Pro perëndimor. E vetmja gjë që mund ta kishte shpëtuar Adi Krasta nga burgu ishte fakti që edhe atij regjimi duheshin figura për të treguar që ishte i aftë të prodhonte njerëz të aftë edhe të suksesshëm. Kështu që do ta kishin ndjekur absolutisht këmba këmbës, do t'i kishin rënë kokës shumë herë, do të mundoheshin ta fusnin në korniza, por thash, ndoshta mund ta kishte aftësia e tij mund ta kishte shpëtuar. Qartë. Mirë, faleminderit për pozicionin. Aftësia e tij mund ta kishte, ose unë do doja që aftësia e tij ta kishte shpëtuar. Sonila, faleminderit shumë që solle këndvështrime dhe fakte shumë interesante, edhe shumë të rëndësishme të historisë Shqipërisë, që diskutuam edhe për kujtesën kolektive, bashkë pikërisht edhe me pamja. Ati publiku që mbase nuk ka mundësi që t'i digjoj këto fakte dhe këndvështrime. Edhe të shumë suksese në punët në vijim. Knajsi ndajemi këtu me Sonilën Dashurmish, bëjmë personalen, pasin pjesën e dytë na pret një tjetër e ftuar. Qëndroni me ne.